Zotit Haradinaj. Dhe kjo tle me... Ka pas me pasaj disa periudat të bashk... Bashk qeverisin, po ju e dini para se më shkua, do thot 100 dit ka qeveris dhe on shku në Hagë. Do më thonë nëse im ledhmi krejt, ma te... Po, vetëm që a ka qëruan në pozitë. Mirë po, është një kohë shumë e shkurt. Dhe kemi çudit fakti që këta nuk kanë çka për me prezentue qytetarve dhe miren me të kalumen. Atërë kur nuk i suksese, miret me tjertë që për me krijuar një hutit e qytetarët dhe qytetarët në bje mirë që e kanë kuptuar drejt dhe mirë që këta mund them me plot kuptimin e fjales asgjë nuk kanë bërë në ketë mandat që po thuaj se i shkoj ma shumë se gjysma e mandatit. Kër jemi të këtatimin pronë, pra, ndër të tjera shmëratës, thasët që vlerësimi i ishte dorëzuar komunave në muajin tetor, por s'ka pas reagime. Dhe reagimet e sëtme të pozitës si quajti më shumë si tendencioze, si politike, që zbazon në realitet. Aja mund të them, do të thotë unë ko marë cindra mesaje nga qytetarët. Sot? Apo... Sot. Së do thot pas kuptimit pas këtë ditë, faturat me çmime enorme të rritur, do thot prej 350 euro në 570 euro, që do 220 euro ma tepër ju vjen fatura, dhe kjo mendoj që çdo spekulim në ata që me ohull përgjësit komunat, është pa vend, është mashtrim për qytetarët dhe mund them që ministri duhet me konë mas serios sa i përket asaj deklaratav që i ban, sepse dështimet e veta mundohet që t'ja u hodhë edhe komunav në këtë rast, por qytetarët ma janë ngopur me fashet themet, me vlerësime që këta vetëm kanë vend numru për këto dy vite më shumë, dhe jo që kanë pas impact pozitiv me veprimet e tyre tek qytetarët të Republikës Kosovës. Qytetarët fakt që kanë përjetuar, visa janë alarmuar, por më shumë pas e goditën politikanët, sepse ata kanë prona më shumë, qytetarët kanë më pak. Ajo që mund të them, sido që tjetë, edhe politikanët janë qytetarë të Republikës Kosovës. Dhe nëse me ndohet që ata kanë keqë përdorë dhe i kanë bërë pronat, janë njërë të ligjme, janë organet kompetente dhe mund t'i godasin. Në gjdo ko, ne jemi në një shtetë demokratik dhe me ndohet që janë shtetet të ndara. Mirë po, më besani që mu asni politikanë së më ka thirë. Në kanë thirë qytetarët që jetojnë në qendër të Prishtinës, në qendër të Gjakovës, në qendër të Prizrenit, sepse politikanë nuk janë krejtë mbushun në qendra. Politikanë kryesisht në periferia. Po, mendoj që goditja më e madhe në këtë gjendje të vështirë ekonomike, ne mund të them me në përgjësi ju ka bërë qytetarëve. Por që ka duhet bërë, Zotë Lekaj, pra, nëse ka kështu hedhje të pingpongut, ose lojt pingpongut mes komunave dhe ministrisë, qëfar duhet bërë? Është përmendur se të themi si një mundësi për ndryshim të ligjit, pase për çështjen e vlerësimit pronës, ose a do ta kundështoni dhe si ta do ta kundështoni si parti politike, opozitare, parlamentare? Po, ligjit, asni ligjit nuk është i vdekshëm që nuk mund të plotësohet, apo që nuk mund të ndryshohet. Dhe nëse qeveria o ka menduar që mos ta atakoj qytetarin, jonë që dy vite, dhe sot i ka rënë ndërmend që mund të ndryshojmë ligjin, apo e pasi që ka reagim tash për qytetarëve. Jo se ka përmend qeveria, u përmend kështu në diskutime publike. Do thotë çdo herë, iniciativat për plotësimin e ndryshimin të ligjeve, për amandementim të ligjeve, janë të mirë së ardhura nëse një ligj e dëmton qytetarin. Dhe në këtë rast, ne si Aleancë për Ardhmërinë e Kosovës, do të analizojmë dhe nëse është defekt i ligjit, ne do të marrë me iniciativë për plotësim ndryshimin e ligjit në fjalë, që mos të atakohen qytetarët. Tash dikush thotë, duhet mu implementu ligji, po duhet mu implementu ligji, mirë po duke u bazuar në gjendjen faktike të qytetarëve në e qëfar gjendje kanë qytetarët? Ne sot qytetarët, nëse me një pagë për para kanë ble gjërat që të domosdoshme dhe kanë pas hapsirë
që të kenë edhe shpenzueshmëri tjera, sot as paga nuk ju del. Sot nuk kemi përcaktim të koeficientit për paga që 85.000 shërbis civil kanë edhe dy ditë qitur në huti dhe pritet në ankth, sot do t'jetë vlera koeficientit, bazë, tjetra nuk është pranuar trusti dhe rritja e çmimeve është enorme. Dhe kjo qeveri e gjon edhe një shkak tjetër që do thot t'i atakoj qytetarët edhe t'ja jep goditjen e fundit sa i përket çmimit në tatim pronë. Si do ta kundështoni si parti? A do ta kundështoni realisht sepse tashmë është e vërtet pra që opozita kritikon qeverinë se nuk po bën vetëm për fjalë deklaratë, por edhe ne përshojmë opozitën, veç deklarata dhe fjalë dhe kritika. Ne kemi pas shumë iniciativa për marrë aliancën për ardhmërinë e Kosovës, grupin parlamentar,